Reagimet e çmendura të gangestereve ku u denuan me burgim të përjetshëm. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Njerëzit thonë se çdo veprim ka pasoja. Sot ne do t'ju tregojmë pasojat me të cilat përballen ata që kryen krime dhe kaos. Duke qenë antar i një bande shpesh përballesh me autoritetet e zbatimit të ligjit dhe ndonjëherë mund t'u sjellë atyre një bilet vetëm vajtje. Për të kaluar jetën në burg. Dhe kjo është pikërisht ajo që ndodhi me disa antar të bandave që do të diskutojmë ne këtë video. 10 reagimet antarve të bandava kur janë dënuar me burgu të përjetshëm. 1. George Thomas në një vendim historik që shkaktoi një val tronditëse në të gjithë komunitetin, gjykata e lartë e kepit perëndimor dënoi George Thomas, kreun e njohur të bandës së frikshme të 28 të me 75 vjet burg. Gjyqtari Chantal Fortin zori vendimin duke e shpallur Thomas fajtor për të gjitha akuzat, dënimi më i rëndë ishte burgimi i përjetshëm për 7 vrasjet e kryera.